fatkeqësisht është në vazhdim e poshtrimit të Partisë Socialiste, në vazhdim e poshtrimit qytetarëve shqiptar, sepse tregon që kjo është një luftë e pastër mes bandave në pushtet, dhe është tregues i qartë i nevojës për ndryshim të menjëhershëm, për zgjedhjet parakoshme që do t'i kthejnë qytetarëve dinjitetin, të drejtën e votës dhe do t'i fuqizojnë duke zgjedhur parlament dhe në qeveri njerëzit që meritojnë të udhëheqin aspiratat dhe dëshirat e tyre për ndryshim. Në funksion të kësaj është turi im që sapo kam nisur, është një tur bashkëbisedimi dhe dëgjimi, jo vetëm i hallave, brengave, të vërtetës hidhur si kjo që është shpalosur sot, po edhe zgjidhjeve të cilat duhet prodhojnë një qeveri dhe një parlament që të përfaqësojë interesat e qytetarëve dhe jo interesat e bandave kriminale, siç tregon qartë edhe arrestimi i sotëm. Faleminderit.